nuk e ka nga dëshmërinë. Friksohen nga Serbia. Kush? Ne nuk friksohen nga kush? Serbia. Kush? Kush nga kryetar? Kush nga? Për ata cilët friksohen nga Serbia. Cilt? Ne nuk friksohen nga kush Serbia. Kush friksohet nga Serbia? One po ta them kështu, njëtën e vetë, Serbia asnjëherë s'm ka pas në dorë. Njëtën e vetë, Serbia asnjëherë s'ka vujt me vu dorë të konë. E kom luftuar Serbin. Me s'ka i kom borë Serbisën si dikush të rrinë deri në atë moment që të me fyën me ndonje akuz se po angazhosh për ndarje të Serbisë. Pse? A me ndonë se a i vetë, betë vetën në qovë se friksohet, a i edhe unë friksona. Jo, nuk ka qmim, nuk ka vendim, nuk ka veprim, i cili mund të aput partinë demokratiket Kosovës, nga ajo i cila u fituar me 12 qershorin e vitit 1999. Kush? Vetëm pak. Po veç ta dim për kënd po flasim. Veç për kënd po flasim. Për dialog. Veç për kënd po flasim. Kush po friksohet? Për Kadri Veselin edhe për Partinë Demokratike të Kosovës. Kush po i friksohet? Kush po i friksohet Serbisë? Çata si më shumë ti janë tu i fry. Cilët? Çata si janë më shumë ti i fry me rena shqiptarëve tradhtisë dhe ndarjes. Ata i frikohen Serbisë. Cilët? Ata cilët janë tu i cilët emrat? Po çdo ditë i ke marrën në studio? Cilët i kam në studio? Zdo dit i ke në studio. Pyet i meri studio si e vendose presidentin e Republikës. I kam të gjithë. Meri edhe ata shiqoni, kush po dhëtë si Partia Demokratike e Kosovës për e shetë Kosovën. Pse? Kur o bëna ata për me ble Kosovën e me shqitë si plaqë? A mund të dim për po flasim, zotëri Veseli? Po flas për... I kam të gjitha partit politike në studio. Po flas për gjitha ata, cilët kanë guximin. Apo flesni konkretisht për Albin Kurtin, zotëri? Po flas për jo vetëm Albin Kurti, se jeni mësuar ta kufizoni, jo vetëm për Albin Kurti, për gjithë ata. Për cilë? Që e kanë guximin dhe paturpsin, që të helmatisin qytetarët e vendit tonë se Partia Demokratike e Kosovës po e shet Kosovën edhe po andon Kosovën, e ndërsa ata patriot pas kanë bërë diçka për ta blerë, për ta mbrojtur ose për ta fituar Kosovën. Kosova ka histori, e cila është vetëm para 21 vitëve, ku së cili prej nesh, me fuqin tonë, që nga ka jep në rend parë, ky popull, e kemi të reguar paka shumë se s'ka mund të bëjmë, por nuk është kuat ndahemi me zvete. E mira është që të bashkuomi, dalëm faqibar nga ky proces, e faqibar do të thotë Kosova në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Nuk ka tjetër zgjidhje. Nuk ka tjetër zgjidhje që ne pranon Partia Demokratike e Kosovës përveç Kosova në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Nuk ka Kosovë pa Mitrovicë. Edhe, po e thëmë edhe diçka, njërën ma njerëzore, nuk e besoj. Nuk e besoj. Nuk e besoj se Albin Kurti edhe Abdullah Hoti edhe ata tjertë cilët janë pas tyre përfaqësojnë diçka si e mbron ndonjë pllam të Kosovës më tepër se sa ne. Dëgjo, është e mira që të ndalen sulme ndaj njëri tjetrit. Serbia po na rrezikon. Ata cilët nuk dojnë humbin jetra të rinëve tanë, cilët e dojnë lirinë e Kosovës, cilët e mendojnë se avancimi i Kosovës do tjetë hap pas hapi, por me mençuri, partneritet, me shtetet e bashkuara të Amerikës, nuk ka këtë të këfjallsh për ta lëllatuar të kanë, kemi nevoj për shtetet e bashkuara të Amerikës, për bashkimin evropian, i cilin njërën majodinitoze në ka trajtuar, po na kemi nevoj për bashkimin evropian, ne nuk duhet të futemi në konfrontim asësi për arsye se 12 vjetë jemi populli vetëm izoluar, po a e da të punojmë menqërisht, të ndërrojmë situatën e brendshme, gabimet cilat jemi, të bëmi bashk balabacim me Serbin, edhe mos t'i ndajmë qytetarët këtë formë, e cila pastaj ne fillojmë bashkëbisedimin këtë, kush është bajraktari si shkon të aprin Kosovën me Serbin. Hajtë shko ti, Ermal, vetëm ma sjell, ulse në organizatën Kombe të Bashkuara, mos ma ceno Mitrovicën, le shkon kushdo. Por, as kush, as nuk me guxu, as nuk ka drejt me prik 1 mm të shtetësisë son,
gjakut të sakrificat cilet e kemi kaluar. A jemi për dialog? Këtë jemi këtë. Zotri Veseli. Po, jemi për dialog. Zotri Veseli. Falë, vetëm edhe një fjallë për dialog. Kemi shumë ku në dispozicion. Pse jemi për dialog? Do të shiroja shumë, të bëjmë këtë intervist, është që në momentin që bën akuzat të rënda, do të shiroja të di se për kënde ke fjallën në mënyrë, që për më pas të ndarim edhe të diskutojmë. Cila ishte akuza? Kënd, ata që po friksohen nga Serbia, ata po friksohen sepse Serbia i ka në dorë, janë në dorë të Serbisë. Kështu deklaruat, zotri Veseli. Kënde ka Serbia në dorë? Tash kështu, gjithë ata që hapin fjalë mes shqiptarve, se po e shesin Kosovën, se janë tratarë, do të thotë, ata janë duke friksuar për vetë vete se i kanë borë Serbisë, po ta thëmë pak ma qartë, se e kësi interpretuve në sitim, edhe unë i qëndroj, sigur se të këtë jetë disa herë, ose i kanë borë Serbisë, ose janë aqë të paturshëm, sa mendojnë, të përfitojnë, me gjëra cilat nuk i bëndirë, e ndajnë Kosovën, e dopsojnë Kosovën, kush po forcohet nga kjo përqarje jonë që 5-6 vite? Kush e bëri hero Vučićin humanitar në CNN e në mediat më të mëdha ndërkombëtare? Se bëra unë, a të bëri Albin Kurti, me nimi test e Covid, cilat e Krem Luka i kishë paguar edhe 10.000 teste, veç mos me ndollur ajo. Për çka po flasim? Po flasim për të tentuar të mashtrosh qytetarin tamë. Po ka pasur donacione në vërtetë që ka tani janë shumë të mençur. Janë shumë të mençur. Janë duke kuptuar këtë perfiditet. Shumë mirë. Kjo është atë çmimi i cili do t'i japet secilit i cili tenton të mashtroj. Zotëri Veseli, Serbia ka dhënë në vazhdimsi ndihmë humanitare për enklavat të serbe në Kosovë. Jemi dëshmitar sepse janë të duket enklavë serbe, animi i testet për qytetarët shqiptarë. Në moment, madje zotëri Veseli, sa për informatën tuaj, e kemi kritikuar ashpër përfaqësues të qeverisë të cilët kanë qenë prezent këtu në studio, jo vetëm për mënyrën e marrjes, por edhe për mënyrën e bartjes, sepse ato teste janë kontrabanduar dhe kemi ngritur zërin pikërisht për këtë çështje. Dhe do jemi këtu për ta ngritur zërin për çdo të keqe që i bëhet vendit. Ky është misioni dhe normalisht ne këtë mision e transmetojmë në emision. Arsyeja pse unë po vazhdoj të insistoj që të flitet nuk është më lejoni theksoj. Nuk është vetëm bartja. Është mënyra se si janë siguruar këto teste, është e tërpshme. Mënyra e lutse e kryeministrit, Albin Kurti, me iniciativë ti, për mes një ambasade, jo ambasadë që ka mendon dikush, larkë saj se me ata i ka mbyllë komunikimi, po të ishte biles me tjem konkret me Amerikan, do të ishte shumë punë e madhe, me një ambasadë tjetër. Ambasadën italiane. Pse nuk i kërkoj? Me ambasadën italiane. Pse nuk i kërkoj? Radio televizioni duke gjeje, din saksisht që përmes ambasadës italiane. Pse nuk i kërkoj tre doktorat tonë, infektolog, të shkonin në pjesën veriore. E dini kur e si kam gjetur banorët shqiptar në Leposavis. Degdisur, kur e kanë vendosur gjendin e jashtëzakonshme shteti serbë në Kosovë. Gjendin e jashtëzakonshme. Në shtetin tonë pavarë e së vranë pasis të një vete. Më falë, kjo u kanë e pat tolerushme. Na, kër e kanë që u kryqë shumë, javë kemi ullë. E kemi të rguar se shteti është si Parti Demokratike e Kosovës. Jemi kritikua dhe për atërë se po bëjmë filma, por, kër nuk kanë dëgjuar institucionet e Republikës Kosovës, kemi vepruar, nuk jemi për konflikt. Jemi për integrimin e sërben gjdo porët institucionet Republikës Kosovës, por kjo shtet i Kosovës, kjo sovranitet, edhe nga dalan, me gjithve shërësit, ka më kryj, ka më shkudur derin fund. Nuk duhem provokim, dialogu është mjetë, pëse shkojmë dialog? Shkojmë dialog për shkak se nuk duhem luft. Kjo është përcaktimi i Kosovës. Disa podojnë luft me Serbi, pakten mos flirtojnë me ta, me folu, luft me fjalë. Ne kemi si luft, po dëshirojmë të japëm shansë paqës, për mes dialogut. Por, as i takim, as i bisedë, nuk është bërë pa presencën e shteteve të bashkuarat Amerikës dhe bashkimit e Evropian në gjithë qeverisjen e Partisë Demokratike të Kosovës. Si pas jush, zotri Veseli,
luftë po dën deklarativisht lëvizja vendosje, në anën tjetër po flirton me Serbinë. Po ne ka qenë edhe ky kryeministri aktual Abdullah Huti. Edhe Abdullah Huti. Kur kemi qenë me kryeministrin Haradinaj edhe me zotri Thaçin president në Bruksel. Ju mund si ju kujtohet, po për mbamendjen e qytetarëve. Kemi pasë një deklarat të ti kryeministri, e cili nga ka quajtur njërën ma të randë, dhe redhe të ralëtarë, vetëm se edhin i kone kemi takuar atje. Palmerin, dhe në sekretarin e shtetit do tot, i cili është edhe aktualisht, edhe Mogherinin, zonën Mogherini. E kjo kam jaftuar një të etiketoshim në atë ku me etiketat ma të randa. Ky kryeministër, por unë nuk do të abit njëjtën gjë.